Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, po mendon të hyjë në luftë dhe t'i bashkohet sulmeve të Izraelit ndaj Iranit. Ai mbajti një takim të martën me ekipin e tij të sigurisë kombëtare, që zgjati rreth 90 minuta, njofton rrjeti britanik BBC. Shefi i shtëpisë së bardhë paralajmëroi në mediat sociale të martën se durimi i SBA-s pososet, ndërsa ai tha se nuk kishte asnjë qëllim për të vrarë udhëheqësin iranian Ayatollah Ali Khamenei për momentin. Komentet e tij sugjerojnë një qëndrim më agresiv ndaj Iranit. Trump kërkoi të martën dorëzim pa kushte të Iranit. Një objektiv i mundshëm për SBA-n është impjanti bërthamor Fordo i Iranit, i cili ndodhet thellë nën tokë dhe vetëm amerikanët kanë një bombë mbi 13 tonë që mund ta shkatërrojë atë. Kjo bombë është e vetmja armë konvencionale e llojit të saj që mendohet të jetë e aftë të deportojë deri në 60 metra beton. Vetëm bombarduesi stealth B2 mund të mbajë municionet e këtij lloji. Këshilltarët e Trump janë të ndarë në këtë lëvizje për të cilën ekspertët thanë se do të ndryshonte plotësisht konfliktin. Në 3 ditët e fundit, të paktën 30 avion luftarak amerikan, të përdorur për të furnizuar me karburant avionet luftarak dhe bombarduesit, kanë fluturuar në Europë. Më herët të martën, presidenti J.D. Vance la të kuptohet se SBA mund të ndërhyjë për të mbështetur fushatën e Izraelit, duke shkruar në mediat sociale se Trump mund të vendosë se duhet të ndërmarrë veprime të mëtejshme për t'i dhënë fund programit bërthamor të Iranit. Teherani besohet se ka 2 qendra kryesore të pasurimit nëntoksor, Natanz, tashmë i goditur nga Izraeli, dhe Fordo, i cili është varrosur thellë brenda një kompleksi malor pranë qytetit të Qom.